Një femër ullë gjithmonë, sepse më fund të pranojnë atë që ajo bën në hapë tas njës, edhe pa pasur frikë, edhe okej, mund të jetë një moment nervozimi, por nuk ishte një kërcënim jetë në fund të fundë, nuk ishte një kërcënim... Qa mund të presësh nga një femër në fund të fundit, të kupton nga një femër që e ka treguar pikën e topët aty para gjithve dhe gjitha atë moment për e prekni. Kjo gjë i ka qënë ajo që mua më bëri të arrija në atë gjendje, por pse unë nuk kaloj? Thjesht ka qenë një moment që ka qenë 20 veta dhe të gjithë po prekin atë pjesë që unë nuk e kam pasur kurrë edhe. U çuditë shumë me gjithë këto koment, sepse okay, nuk doja ta bëja sinqerisht. Thjesht ishte një moment nervozimi dhe edhe unë vetë, nëse nuk do kishte ndodhur gjithaj debat, do kisha kërkuar falje në prapaskend, pas një momenti që do isha qetësuar sepse jam aq e logjikshme. Thjesht këto komente dhe këto gjëra kundrejt një femre duhet të ndalohen, sepse këto janë ato gjëra që i bëjnë femrat të mbyllen më shumë në vetvete. Besoj se nuk arrin dot kur atje ku duan të arrijnë. Edhe kur shohin një femër me guxim që arrin atje ku çdo kush mund ta ketë ëndër të arrijë, aty mendojnë që ta hedhin poshtë, sepse thonë kjo nuk bën, kjo kështu, kjo ashtu, kjo ashtu. Nuk është kështu. Mundoni të trajtoni me realitetin, edhe tu shkelur gjithmonë femra, edhe shkelesh edhe nga një femër është gjë shumë